الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله عز وجل فالندروي بريتي فالي دي ديم كركوي دشموي سنو كي تاكون أسكوب نتدريت أدريمي بروت الله عز وجل رس محمد يا شرب dhe i dërguar i ti, paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi te, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Padyshim se mbrojtja e nderit të muslimanit është një ndër pesë objektivat e shëriatit të Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në haxhin e lamtumirës, para mbi 100 mijë sahabëve, i u drejtua edhe tha, se inne dima e kum, wa emwale kum, wa aarade kum, haramun alejkum. Tha se pasuria e juaj, nderi i juaj, edhe feja e juaj, është e shenjt. Ke hormetikum, sikur se shenjtria e kësaj dite, sikur se shenjtria e këti vendi, edhe sikur se shenjtria e këti muajt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kullul muslimi ala al muslimi haramun demuhu wa maluhu wa irduhu. Çdo musliman e ka të ndaluar që t'ia cenon vllahut të tij musliman gjakun e tij, nderin e tij edhe pasurinë e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam el muslimu men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musliman i mirë, musliman i përsosur është ai musliman prej të cilit shpatojnë musliman prej gjuhës së tij edhe dorës së tij. Erdhë një njeri tek pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe i tha ja Rasulullah, se filanja e adhuron Allahun ditë e natë, fal namaz, namaz nafile, agjeron namaz nafile, jep sadaka nafile. Mirpo tha e damton fqinjen e saj. E damton pra me gjuhë. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem se ajo është në xhehenem. I tha ja Rasulullah, është një grua e cila e fal vetëm se farzin, pra i kryen detyrimet të cilat i ka bërë një musliman dhe Allahut Azza wa Jall. E fal farzin, e jep zekatin, e agjëron Ramazanin, mirë po nuk e dëmton fqinjen e saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ajo është në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall thot, men yadman li ma bejne i lahjeji, a i cili më garanton mua atë cila është mes dy nofullave, edhe atë cila është mes dy këmve, ja garantoj xhennetin Allahut Azza wa Jall. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ban me dije se ai njeri i cili e ruan gjuhën e vet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'ia garanton atij xhennetin Allahut Azza wa Jall. Ne e cekëm edhe hutbën e kaluar se zararat e gjuhës janë shumëta. Edhe ato e cenojnë derin e muslimanit edhe e prishin zemrën e muslimanit. E një ndër to është përgojimi i vllaut tënd musliman. Përgojimi apo gibeti i cili njihet në gjuhën arabe do thot që ti t'ja përmendish vllaut tan musliman një të keqe të cilën ai urren, apo t'ja përmendish një gjë, një cilësi, një përshkrim të tij që vllau jot musliman e urren, qoftë ai në fenë e tij, qoftë ai në dunjën e tij, qoftë ajo në fizionominë e tij, qoftë ajo në prejardhjen e tij, qoftë ai në shtëpinë e tij apo në kafshën e tij siç e cekin edhe dietarët. Pra ti, nëse për vllaun tan musliman thuhet se ai është i shkurt ose ai është i gjatë, ose aja është i bardhë, ose aja është i zi, ose ja përmend një cilësi, një veçori të cilën ai ka në trupin e tij, ai urren që ti t'ja përmendish atë. Nëse ti thua se prindi i tij është zinaqar, prindi i tij është shkopil, prindi i tij është mëkatar, prindi i tij është kështu, atëherë vetëm se ti e ke përgoju vllajin tan musliman. Nëse ti për vllajin tan musliman e cek edhe thua se aja është mendjemadh, vllai jot musliman aja është domethënë kryelart, vllajot është gjunaqar, vllajot flet natën apo flet ditën shumë, vllajot tan natën rrin, vllajot namazin nuk di se si ta fal, vllajot është zullumqar, vllajot është pips, vllajot është gënjeshtar,
Dije se vetëm se ti e ke përgoju vllajin tan musliman, para syje se ai e urrën këtë veti që ti të marrish edhe ti atë që ish para çerve. Për këtë arsye e cekin dietar se përgojimi është me ixhma, me unitet muslimanve, se është haram edhe ndaluar në fenë Allahut azza wa jall. Allahu azza wa jall thot wala yaqta ba'dukum ba'da. Thot mos e përgojoni njëri çetrin. E yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan. Thot ju a dëshironi që t'ja ngrëni vllajt tan musliman duke qenë i vdekur mishin e tij. Pra ti kur përgojon vetëm se aha vllajt tan musliman mishin e tij. Për këtë arsye në këtë ajet na ban me di Allahu subhanehu ve teala se nderi i muslimanit është sikur se mishi i tij. Mishi i njeriu ndalohet që të hahet, mishi i muslimanit ndalohet që të hahet. Për këtë arsye Allahu subhanehu ve teala e përngjasoi gibetin me ngrënjen e mishit atij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përshkruajti çështjen e gibetit edhe tha: "Me një ditësin e përshkruan Ebu Hurera radhiyallahu anhu, erdhi një njeri edhe i tha, apo tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e të dhërune me mal gibe. Tha, a e dini ju se çka është gibeti?" I tha një rasulullah: "Allahu edhe pejgamberi i tij e din." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ju t'ja përmendni vllau tan musliman një sen të cilën ai nuk e don." I tha një rasulullah: "Nëse vllai jon e posedon atë cilësi, atëre a është gibet ajo?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot se nëse ju i ja cekni atë, ju vetëm se e keni përgoju. E nëse vllai juaj musliman nuk e posedon atë cilësi, ju vetëm se keni shpif. Por ti kur fol për vllain tan musliman, edhe ja cek një cilësi të cilën ai e posedon, mirë po e urren që ti t'ja cekish atë para qerve, edhe ai ku nuk është prezant, dije se vetëm se ti përgojon. E nëse ti i acek një sen të cilën ai nuk e ka, dije se vetëm se ti ke bësh shpifje ndaj vllajt tan musliman. Thot pejgamberi, thot Ebu Hurera me një hadith se erdhi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha: "Ja Rasulullah, tha filani është i pamundur ta bën këtë vepër, apo ja Rasulullah e cekin një cilësi të keqe vllajt vet musliman?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha se ju vetëm se i janë ngrënët mishin vllajt tuaj musliman, ju e përgojuat atë. Thot Imam el-Kurtubi, thot se ixhmaja e dietarëve është se gibeti është mëkat prej mëkateve të mëdha. Ai njeri i cili e bën këtë vepër duhet që t'i pendohet Allahut azza wa jall. Çka është i një musliman që ta përgojon vllahun e tij musliman? Një ndër arsyet është se ai njeri nuk don t'i aprishë qejfin shokëve të tij, antarëve familjes së tij, ose atyre të cilët i ka thirrë në ndëndeje tek ai, nga se të bohen me një vend edhe fillojnë që t'i acekin njëri qetrin të metat apo të flasin diçka për një vlla musliman, e ai mos ta prishë mezhlisin e tij, mos t'i athe zemrët shokëve të tij, e ja ha mishin vllajt vet musliman. Po ashtu e shka nxit është siç e shohim tek disa njerëz, të cilët pretendojnë se e njohin fenë Allahut azza wa jall, edhe pretendojnë se kanë një jetë e qëllime të mira, edhe vinë edhe thonë se vallaj unë nuk du ta përmendi askënd për keq, unë ja du çdo njeriu të hajrit, nuk e du gibetin. Mirë po filoni e ban kët edhe kët, e përshkruan kët, edhe kjo është gibet, edhe pse ti mendon se në fakt nuk e përgojon vllajin tan musliman. Po ashtu e çka e nxit muslimanin është hasedi, prozilia ndaj vllajit tan musliman. Kur ti ja ki zili atij qetrit edhe dëshiron që atë mirë të cilën ja ka dhënë Allahu subhanehu ve teala atij, atëherë ti dëshiron t'ia marrë Allahu subhanehu ve teala atë, atëherë fillon edhe ta përgojosh atë, edhe këtu i të bën dy gjunat, edhe hasedin, mirë po edhe përgojimin e vllajt tan musliman. Po ashtu tallja, dëfrimi, duke kallëzuar vica apo lojra për vllajt tan musliman, duke e cek atë me cilësi të cilat ai nuk e don në shpinë të atina, dije se vetëm se ti përgojon edhe i ban gibet vllajt tan musliman. Po ashtu disa njerëz e paraqesin gibetin në formë të mahniqes apo çuditjes, kur thonë se vallaj filoni i mirë, mirë po çuditë me atë se si e ban këtë vepër, e si e ban këtë vepër, ose çuditë me atë se si nuk e ban këtë vepër, e si nuk e ban këtë vepër, edhe qëllimi i tij është që ta mangëson, që t'ia përfaqëson apo t'ia paraqet mangësitë vllajt vet musliman. Po ashtu gibeti apo formë tjetër shka e nxit muslimanin që të ban gibeti është kur vjen një njeri edhe në formë se ati i vjen keq ardhe për vllajin e vet musliman, e shef se i ka ndonë një musibet, edhe në fakt ti kur i tregon se i ka ndonë një musibet, thot po më vjen shumë keq që i pas ka ndonë ati, në fakt në zemrën e ti
Ai e don atë që i ka ndodha ti. Ma gjë, ndoshta dëshironi atë që të shkon edhe ti të regon armiqve të ati se shka i ka ndodhë. Edhe pse shpreja keq atë keq ardhe, mirë po në fakt, ai në zemrën e ti nuk e ndjen atë me këtë, ai vetëm se i ban zullum vllajvit vetë musliman, ose ka prej atyre të cilat vinë, edhe thoi se vallaj filonin e kam po të bo një haram, e kam po të pi cigare, si parasuj si cigare është haram fene Allahut azza wa jall, edhe vjen thot e kam po të pi cigare, ose të e bo një mëkat, thot unë thot i am mohova atë, pro e ndalova një të keqe, në fakt, ai nuk e ka ndalu atë keqe, po e ka përgoju vetëm se vllajin e vet musliman, se nuk e ka pas qëllim që t'ia mbron derën e tij, po në fakt ja ka shpalos të metën e tij. Për këtë arsye, duhet që ta dinë çdo musliman se këto apo gibeti është cilësi e zemrave të smuta, edhe atyre zemrave të cilat imanin to është shumë i dob. E cek Ibrahim ibn Edhem thot se i thirat disa shokë që t'vinë tek une në gosti, edhe kur ullën që të hanë edhe t'pinë, atëre filluan që t'ja përmendin të metat një vllau të tyre musliman, edhe i thash atyre oju musliman, të partë tonë kur uleshin që të hanë edhe që t'pinë, fillimisht hanin buk, pastaj hanin mish, kurse ju sot filluat me mish, para se që t'filloni ju të hani bukën time. Po ashtu cekat se Hasan el Basri e cekte dhe sonte se pasha Allahun gibeti e shkatron fen apo e ha fen e muslimonit ma shpejt se sa që e ha gangrena trupin e ti. Cekat se Sufjan i Bjojene e cekte dhe sonte si gibeti është ma i ranë se borgji, për asyje si borgji ka mundësi që të latë, mirë po gibeti nuk ka mundësi që të latë. E cek Fudal ibn Iyad tha se do gjua Sufjan e Thauri duke thonë se unë të marë edhe të hedhi një shigjet drejt vllautim musliman është ma e hajrit për mua se sa unë të marë edhe të hedhi me gibet apo të përgojoj atë apo të jacekin një cilësi ati. Që e cek një prej selefit edhe thot se isha tek Ejas ibn al-Muawije edhe teka ishte prezent një njeri, edhe u frigova tha që të ngritem se me ndoha se ndoshta do të mcek a me ndoj një cilësi edhe do të hyen gibet. Pasi që u quaj njeri i thash Ejasit, i thash ja Ejas, ta ofrigova që të ngrihem për shak me ndohë se ndoshta do të më cek me ndonjë cilësi. Atere tha i jasi më shikojnë ftyrën tim me habi. I tha miro, tha filan, tha di, tha e ki luftu, tha Dejlemin, tha jo, e ki luftu, tha Romën, tha jo, e ki luftu, tha Hindin, tha jo, e ki luftu, tha Sindin, tha jo, tha shpëtuam prej teje, tha Hindi, Sindi, Dejlemi, shpëtuam prej tyre Roma, shpëtuam prej tyre Kret, e nuk pat mundësi që shpëtoj vllaj jot musliman, e patë një mendim shumë të keqë për vllajin tan musliman, si me ndove ashtu se ai, ti kur do të ngritesh, atere do të fole keq, ta atere e poshta si me të vërtet gabova edhe pjendova Allahut azza wa jall. Dini se në ato vende ku përmendet, ku bëhet gibet, ato mezhlise nuk janë të hajrit, ato mezhlise janë sherrit, edhe në to Allah azza wa jall nuk qon rahmet, edhe Allah në te në atë mezhlis është i zemruar. Thot Hatim e Zahid, ta dine se nëse me një mezhlis përmendin tri gjëra, dine se Allah në te nuk është i knaqur edhe në ta nuk ka rahmet. Ta nëse në atë mezhlis përmendin ta shumë dunjoja, nëse në atë mezhlis vetëm se qeshet edhe talet, edhe nëse në një mezhlis ta përmendet për kesh vla jotë musliman, ose përgojoni atë vla musliman, dije se Allah ka për me morë bereqeti në atë mezhlis, edhe nuk ka me qu bereqet në atë mezhlis. Për këtë arsye thonë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ma sharamen amena bilisanihi, o ju që kene besuar me gjuhët e juaja, edhe ende imani nuk ka depërtu në zemrat e juaja, mos e përgojoni vla në juaj musliman, mos ja cekni vla tuaj të metat e ti, mos i përhapni të metat e ti, për arsye se nëse ju i përhapni të metat e ti, dije se Allahu do t'i përhap edhe të metat e tua. Nëse ti ja pason të metat e ti, dije se Allahu do t'i pason të metat e tua. Nëse ti ja merë përhap vlajtan, dije se Allahu kam i përhap të metat e tua, madje edhe në brendësin e shtëpis tënde, ku nuk i din askush përveç Allahut azza wa jall. E lus Allahun që ta ban nga ata të cilat i mbron nga gibeti, edhe lus Allahun që mos i përhapmi të metat e tona, po secili të shikon të metat e veta edhe të merret me to. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man itabahum bi ihsani ila yawmi dini wa bat. Muslimani pa dyshim se për ta luftuar këtë cilësi të keqe duhet që të lufton me shpirtin e vet. Lufta me nefsin është lufta bazë, xhihadi më i madh.
Pastaj prej saj bazohen gjitha gjihadet e tjera. Për këtë arsye, thot Allah zhe u gjell, wa gjahidu fillahi haqqa gjihadihi. Thot luftoni për hirë të Allahot me një luft të vërtet. Njeri u kur bën gibet zakonisht në zemrën e ti shijon kënaqësi. Kras do me thonë mëkateve tjera. Për ti kur e ban do me thonë, kur e përgojon vlajnë tanë musliman, e ndjen zemrën tanë një kënaqësi. Ajo në fakt ty duket kënaqësi, mirë po në fakt ajo shkatrimi zemrës tante. Për këtë arsye shumë rënd luftohet ajo. Nëse ti e lufton edhe merresh me tmetat e tua me shpirtin tan, dije se kjo është xhihadi i vërtet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mujahidu, thot se mujahid është ai i cili lufton me vetveten e tij për hir të Allahut azza wajel. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihadi, thot xhihadi më i mirë është ti ta luftosh shpirtin tan, ta luftosh nefsin tan për hir të Allahut azza wajel. Thot Ebu Hazin, thot se e luftova apo thot luftoje thot shpirtin tan më ashpër se sa që e lëfton ti armikun tan. Thot Muhammed ibn al-Munkadir, thot se 40 vite rreshtasi tentova që ta luftoj shpirtin tem deri sa atëre më nështru mua. Nëse ti e lufton, atëre dije se do tjetë luft e ashpër. Për këtë arsye mos mendo se fillimisht do tjetë shumë let, mirë po duhet shumë mund i madh ta luftojsh atë. E kur ta luftojsh atë, atëre dije se shpirti i jot do të bëhet robi jot. Thot Muhammed ibn Wasia, se i thash Malik ibn Dinarit, i thash se pasuria apo ruajtja e pasurish, ruajtja e dinarit edhe dirhemit, është shumë më e lehtë se sa ta ruash gjuhën tënde. Për arsye se me ruajtja gjuhën tënde është shumë rënd. E cek një prej selefit edhe thot se pasha Allahun, tha se gibeti apo lënja e gibetit tek une, është më e dashur se sa une të shkoj të marë qapë sadaka, qapë ari, sa një mal. Pra ti nëse mendon se me atë sadakon të silen ti e jep, e lanë gibetin tanë, dije se ti nuk e banë. Për këtë arsye, dije se ti fillimin shpara se ta përgojësh një vlajta musliman, dije se ti e banë një vepër me të silen ashtë i zemrum edhe hidhrum Allahu azza wajel. Dhe më thonë ti kur e banë atë vepër, dije se Allahu zemrohen ty edhe hidhrohen ty. Po ashtu rikujtoje se ti me gibetin tanë vetëm si ju hupt mirat e tua edhe i shton të ligat e tua. Po ashtu dije se ti ditën e kiametit kur do dalish do të jesh shumë nevojtar për ato të mira, mirë po dije se gjitha gibeti jot do t'i fshin ato. Nëse ti brenda ditës se adhuron tan ditën Allahun edhe natën ban gibet, dije se Allahu ka me t'i fshi gjitha ato të mira edhe ka me t'i shtu të ligat e tua. Për këtë arsye kur do dalish para Allahut të gjel ditën e kiametit, atë që e ki bot ti gibet, dije se atë ditë nuk do ta fal, po atë ditë do t'i jep gjunohat e veta edhe do t'i marrë të mirat e tua. Për këtë arsye mos harro se kur e përgojon vllain tan musliman, vetëm se ti i ha mishin e ti duke qenë a i vdekur. Për këtë arsye thonte Omeri radiallahu anhu, përmendja e njerëzve e prish shpirtin tan, kur se përmendja e Allahut azza wajel e shëron shpirtin tan. Pra përmendja Allahut është shërim, kurse përmendja e njerëzve është smundje. Për këtë arsye ojo musliman, përmende Allahun azza wajel shumë. Zatën Allahu neve na nxiti që ta përmendim shumë me qëllim që të shërohen zemrat e tona. Përmende Allahun shumë, falenderojne atë shumë, madhështone atë shumë. Mos i përmendni njerëzit, mos u acekni cilësitë e tyre, mos u merrni me tmetat e tyre, për arsye se ne krejt kemi tmeta, ne jemi nevojtar që të shërojmë tmetat e tona e mos mireme me tmetat e qerve. E lus Allahun që ta mëshiron gjunat e tona të na i fal, edhe lus Allahun që çdo musliman edhe muslimani të gjatë edhe të vdekur të i mëshiron. Wa kulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimissalah.